po na prishet pallati, është hapur pallati brenda, nga punimet që na bën këtu për ndërtimin e shkollës. E kemi bërë problem në polici, masat janë shumë të pakta, ne jemi të rrezikuar. Dëmtimet në pallati numër 784 në lagjën 16 të qytetit të Durrësit janë kthyer në një shqetësim dhe rrezik për jetën e banorëve që jetojnë aty. Çarjet në pallat nuk janë vetëm në muret e jashtme të tij, por edhe mes përmes, çka kanë krijuar shkëputje dhe rrezik për shembje. 10 familje që banojnë në këtë pallat pohojnë se dëmtimi nuk erdhi si shkak i tërmetit, por si pasojë e punimeve për ndërtimin e një shkolle pranë pallatit. Janë çarjet nga punimet e shkollës, që po bëhet shkolla. Na ka rënë 2 tërmete, edhe nuk kemi pasur asnjë lloj dëmtimi. Kërkojmë që të merre masat, na jepet pak garanci për pallatin, qoftë duhet të rrimë brenda apo duhet të dalin jashtë, se ne deri tani po rrimë jashtë. Gjatë tërmetit kur më ishte 6 nëntor, domethënë nuk kisha këtë lloj dëmesh. Para se të fillonte punimet këtu me pilotët, domethënë që shkolla po rindërtohet, filloi direkt duke pas lëkundjet. Gjë sikur isha në ditën e tërmetit, domethënë frika e tërmetit. Ato duhet të ndalojnë punimet e para punës edhe duhet të fillojnë direkt, domethënë për të rikonstruuar për shtëpinë. Të rrezikuar për jetën e tyre banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga shteti.